muaj i agjërimit, muaj i shëndetit. Agjërimi, nocionit të cilit përbën një ndër elementet bazë të detyruar të çdo feje monoteiste, duke pasur disa ndryshime më tepër në formë, në esencën e vetë, përbën një detyrim të vendosur nga Zoti për çdo besimtar. Por cilat janë mirësitë shëndetësore dhe shpirtërore të agjërimit? Kjo është ajo që shumë herë diskutohet nga shumica e njerëzve, edhe pse agjërimi nuk ka qenë formë e caktuar vetëm për besimtarët musliman, por edhe për besimtarët e të gjitha besimeve të gjitha librave të Zotit. Format dhe zgjatjet e agjërimit kanë qenë të ndryshme në periudha të ndryshme të historisë fetare, duke arritur pikën kulmore në agjërimet që në dukje janë të vështira, por që kalohen lehtë nga shkallët e besimit e Zotit. Zoti, me mbërritjen e Kur'anit familjar, e përcaktoi dhe evulosi formën e agjërimit të plotë të gjithë besimtarve. Këtë, për arsye se Kur'ani i përmbledh të gjithë librat e mëparshëm. Historiku i agjërimit është mjaft i gjerë, ashtu si edhe format që të parët tanë besimtar të gjitha librave të Zotit e kanë praktikuar.